Ajo zyrë ku është sot, Zoti Blinken, është një zyra që unë kam hyrë më shpesh në 30 vite, dhe kam kërkuar ndihmë dhe kam gjetë mbështetje. Por kur tjetri të cenon në dinjitet, atër ka dy rrugë. Ose të kërkon falje, dhe kanë kaluar, si që shef po thuj se dy vite, s'kanë pru absolutisht asë një provë fakt asë dokument, dhe të garantoj se edhe 20 edhe 200 vjetës do sjellin do të një të vetme, jo se s'kanë bërë kontrole. Kanë bërë kontrole të jashtëzakonshme. Ja u them unë ju. Por s'kanë gjetë, sepse fëmijët e mi, kur nuk kanë marë pjesë direkt apo indirekt, në asnjë tender, në asnjë proces publik të këtij vendi, tjetër punë s'kanë mashtruar mediat e Sorosit. Por pastaj kur vjen analiza, ato gjithçka del në bazë dokumentash. Është kontrolluar gjithçka dhe është gjetë zero. Është gjetë zero. Kështu që unë pra nuk e kam bërë se kam patur dëshirë. Jo, unë e kam bërë për të mbrojtur identitetin tim, siç e kam thënë mos më harruaj kohën. E kuptoj që kjo ka qenë lënduese dhe është lënduese. Nuk është anti-amerikane, ata që marrin këta anti-amerikane gabojnë. Jo, nuk është, mund ta interpretojnë si duan, po jo absolutisht. Kurse për sa i përket guvernatores, unë dhe njëherë i bëj thirrje, një inspektorit të përgjithshëm të Departamentit të Shtetit, FBI-t dhe Kongresit Shteteve të Bashkuara të hetojnë aferat korruptive të ambasadores Yuri Kim përfshi këtu pronat e saj në Shqipëri. Dhe garantoj në mënyrën më të hapur se Partia Demokratike është e gatshme të kontribuoj me prova dhe fakte në zbardhjen e këtyre problemeve. Kaq këtu. Kjo është përgjigja për të gjitha çështjet. Pra, për ta mbyllur, në qoftë se vizita më pëlqej, intervista më pëlqej edhe pak më shumë.